nuk është edhe aq e rëndësishme nga përbajtja siç është siç ishin zgjedhje. Kështu si nuk ma merr mend që Gashi, kjo dhe sa mund të jenë funksional këta kryetar? Po ata janë udhëhes me u të vogël, çuçi e ka thonë edhe kryeministri, edhe unë e kisha ashtu që janë general të ushtris dekur, po tash. Analizë masi... jo a kryeministit kjo. Të kallëzoj ku ta kry. Jo, jo, po ti më qe se ti tuve, po nuk fare dhe kallëzoj. Janë kur masi veç besoj se bëjmë një ditë veç e bozëton skuti i ti. A ne shoqë ju ti ja fujtonë në zanbë. A e çite Halil. Po pështona bë me ftyrë që s'po dim na ndriçon na pak mendjen. Thuaj diçka tonë zoti Goshi. Ja pra pyta Halil. Lutem. Gashi iluminon at lutem. Unë besoj që mbasi kësaj pune të zgjedhjeve i ka hiqë qeveria edhe këto zgjedhje komunale, mas një shtyrje, besoj që duhet të shkojë deri në fund. Edhe me këtë formalitetin e radhës që është betimi. Duhet përcjellur deri në fund procesin e legalitetit, masi legaliteti ka qenë kryefjala dhe ashtu prej fillimit. Incidente? Gjithmonë është potenciali incidente, ata... Po jo, gjithmonë është interes... Tani duhet ta dim nëse ka interes? Pala Sërbe që ta bëjnë... Pala Sërbe ka interes të jashtë zakon shumë me bo incident prej kurgjohi, se lemo prej betimi. Okay. Të kryetarëve. Kështu pra, që ju nuk përjashtoni një mundësi të tillë. Duhet të jetë vigjilent komplet shteti, tjetë kujdes. Pas interes gjatë zgjedhjeve bëu asnjë incident. Dhe kur vendos Beogradi ata zguzojnë me livri. Është e vërtetë edhe kjo. Kjo është absolutisht e vërtetë. Prandaj unë nuk shoh potencial që Pola Sërbe është në këtë fazë interesuar për incidentin. A mendoni se do mund të betohen më vonë? Po, shikoj, ata mund në për kafehonë diku ose te ajo kofja ngatuar kjo knej. Në çabër. Ose në çabër, ose në lojën e boshnjakëve diku mund, po nuk ju vyn. Kuptoni o njerëz, nuk vyn ai legalitet. Por arsye se problemi është që ti çat Po çka po i them na shtizat që 10 vjet, prej 2013-s, fiks 10 vjet, asociacion, nuk kosht i bon ma i pulqabën edhe për shqiptarët atje, po i bon për të gjithë. Në randë po për sërbet, e në randë dytë edhe për të atje se nuk i përgjashto. Se s'morën pjesë gjithë, e ndalajnë e kusha? Ka dalë. Shiko, bojkotimi është protest politike. Mrapsht e kikop. Neve nuk kemi morë, shiko, Kosova ku s'ka morë pjesë në zgjedhjet që i ka organizu diku shtjetër. Ti mi organizu në zgjedhjet të ura. Krasimi o Pita spjegoj, juridikisht, atëherë kemi qenë pjesë që ati sistemi, edhe s'kemi dojnë zgjedhje. Edhe këta, jonë pjesë që ti sistemi, zoti Shola, plutet. Krasimi është i padur. Pjesë që ti sistemi, por që në si protest politike e kanë të drejtë, bojkotit nuk ndalohet, ma të një të shështë. I që rëdhoni, duhet këtë zhjene të rëdhoni. Zgjedhjet jashtë zakonshme edhe kome i po zoti. Ajo sfidimi shtetit. Që kjo zonja presidente që delë dhe zdi qka flet, Na fat 3-6 muaj ka me shpall zgjedhje të janëri. Do të bëj për fjalë për këtë matosh. Patjetër. Padyshim sepse këto gjitha regjistrohen. Mos gabon për fjalë. A do mund të beton? Betimin e bojnë ata, po për çka bojnë atë betim? S'ka legitimitet. Edhe është kot thua vetëm dalë